hetimin që ti po nis. Ti nuk mund të mos tregosh lidhjet me personat që përfitojnë. Kjo është tërësisht e korruptuar. Sipas akuzave, është një goditje e madhe, një sy në nxirr për FBI. Do të kem në fokus përsëri gazetarin e Mother Jones, Dan Friedman. Gazetari që filloi hetimin ndaj parave ruse nga Basha, $500,000, duke jetuar në kompanit Guacka, disa për të dalë të Benida Trade në Scotland, Skoci, kontrolluar nga Rusë. Kohët e fundit, një hetim nga BBC ka mbështetur hetimet e Dan Friedman. Unë kam pasur Friedmanin në fokus dhe ju përgjigj përsëri ftesës. Natyrisht do ta pyesja edhe për gjyqjen e McGonigal, a ka mundësi që ne të mësojmë më shumë nga zhytja në korrupsion e kryeministit Rama? Ekziston kjo mundësi? Ai tha po. Dhe ajo që ka ndodhur me kryeministrin shqiptar me lidhje me një të korruptuar të FBI është diçka e turpshme dhe Amerika nuk mund t'jap mend për atë luftën ndaj korrupsionit. Si u ndjet pas hetimit nga BBC lidhur me paratë ruse për Bashën? Ju ishit i pari që nisët hetimin duke zbuluar kompaninë Guask në Skoci. Unë ndjeva mirë që më në fund kemi më shumë informacion të rreth kësaj. A nuk duket më shumë si pastrim parash për Bashën dhe Muzinin? Çfarë mendon? Nuk do të shkoj aq larg, nuk e di. Duket si më shumë informacion nga tezat tona në vitin 2018, kur ne ishim të parët që shkruam. More evidence of the sort of thesis that we had in 2018 when we first wrote about this, which was that money that was ishin para të dhëna për Muzin, të mbështeste Bashën dhe PD-n. Pra, para që vinin ose nga qeveria ruse, ose nga dikush në Rusi, në këtë përpjekje për lobbying, dhe që kishte më shumë të bënte me PD-n. Si konkluzion, nga kjo tani, kam shumë përfshirje ruse sipas informacionit të ri. More to do with the DPA than just that, although that's speculation. So I think that, that's what we can conclude from this. It's more evidence of Russian involvement in this. BBC ka nxjerrë një emër të ri rus, apo jo? BBC put in a new name now. Yeah. Po, mendoj se është Trofa Mejec. Ai është një 40 vjeçar që jeton në Moskë, dikush që merret me shitje helikopterësh. And he's just a 40-year-old guy who lives in Moscow and apparently is involved in selling. Po, nuk është ai fundi i zinxhirit. And it seems unlikely that he's the sort of end of the chain. Nuk dihet se kush është realisht pas tij, but he at least is closer to the real person behind it, and obviously. Por ai duket se ka lidhje dhe ai jeton në Moskë. Ka ndikim si dikush me të cilin ai po punonte është mbrapa tij. Mund të jetë dikush nga qeveria ruse, dikush nga spionazhi rus. Who was involved in this effort, and I think part of the reason we can. Një pjesë e asaj që ne mund të spekulojmë është se Departamenti i Shtetit vjet nxori një raport inteligjencës ku thuhet se një pjesë e parave për lobingun e PD-s ishte pjesë e përpjekjeve ndërkombëtare ruse për të promovuar parti dhe politikanë që ishin miqësor me agjendën ruse. To support lobbying on behalf of the DPA were a part of a Russian influence effort and part of an international effort by the Russians to sort of promote politicians and parties that were friendly to their agenda. How does it work here? Si funksionon këtu? A mund të nisë një hetim të ri Departamenti i Drejtësisë mbas hetimeve të Mother Jones dhe BBC-s? A mund të kemi pra hetim të ri? Si veprohet? Can they start a new investigation? I believe they could. I don't think it's very likely. Mendoj se mund të nisin, por nuk besoj se mund ndodh. Sa i përket hetimit kriminal, këtë nuk mund ta bëjë vetëm Departamenti i Drejtësisë, sepse kemi edhe hetime kundër zbulimit,
agjenci të tjera amerikane të inteligjencës që gjurmojnë paratë. Justice Department has criminal investigations, they have counterintelligence investigations. Other U.S. intelligence agencies obviously are looking at how Kremlin money may be used around the globe. Paratë e Kremlinit për qarë gjithë botës. Ndaj vjet patëm atë raportim hetimesh dhe vjet konkluduan se kjo që e një pjesë e operacionit rus. Nuk e di a do të ketë hetim kriminal nga Departamenti i Drejtësisë, por pjesë të tjera të qeverisë amerikane po i kushtojnë vëmendje kësaj. Ju kujtohet se kur ju po bënin hetimin në gazetën Mother Jones, McGonigal i kërkonte FBI të hetonte muzinin. Po ashtu është. Koha sugjeron se McGonigal ka nisur atë hetim në atë kohë që muzin kishte filluar të lobonte për PD-n dhe paguaj nga ata. Initiated this investigation around the time that Muzzin began lobbying for the DPA, and certainly our report may have factored in Raporti ynë mund të ketë ndihmuar në hetimin e tyre. Por ne mësuam këtë fakt vetëm pas akuzave kriminale ndaj McGonigal. Tani ai është deklaruar fajtor në marrjen e rushfetit nga një njeri i lidhur me Rama. To receiving what looks like a bribe from as you know, from an Albanian guy who's connected to Prime Minister Rama. Kjo krijon pamjen që ai e nisi atë hetim dhe e ka bërë për arsye korrupsioni sepse është paguar. Certainly for the appearance that he did it for corrupt reasons because he was being paid. So I think we have to discount that probe. What's going on with McGonigal case? Çfarë po ndodh me çështjen McGonigal? Na shtron se sentenca e dënimit jepet në shkurt, por në nëndor ka një raport hetimeve. A do të dalin gjëra të reja? Pra, mund të na thua çfarë është ky raport i dënimit? McGonigal është deklaruar fajtor në dy çështje të ndryshme, në New York dhe në Washington. Washington DC. Part of it has to do with this Albanian his të dyja çështjet të lidhura me veprimet e tij në Shqipëri. Ka dhe lidhje me dhunimin e sanksioneve, me deri paskën. Ai do të dënohet me burg për një afat saktuar. So because he's pleaded guilty, he's convicted in both those cases, and he now will be sentenced to some period of time, presumably in prison. Departamenti i Drejtësisë do të krijojë një raport se sa vjet do dënohet ai në burg. Në këtë raport mund të përfshijnë informacion të ri. Pra të ngrenë çështjen që ai bëri diçka më keq se sa ne e dim. Tani kanë të drejtë dhe mundësi të nxjerrin gjëra të reja. Nuk e dija se do dilte ky raport në nëntor, dhe është interesante se do të kemi dokumenta shtesë për të parë. Po, mund të dalin gjëra të reja. I actually didn't realize that would be out in November, but I think that certainly would be an interesting document to look at, you know, whether it may reveal nothing new, but it may reveal some new interesting stuff about what he was up to. There are two reports, one in November. Ky raport në shtunë do dalin në nëntor. Është raport. Pastaj në dhjetor është raporti e avokatëve të tij dhe në shkurt jepet sentenca. A ka mundësi që Prokuroria shqiptare që heton korrupsionin, SPAK, mund të kërkojë Departamentit të Drejtësisë amerikane që të marrë dosjen hetimore, të marrë lidhjet e Ramës me korrupsionin. A është kjo e mundshme? Besoj se mund të bëhet. Zakonisht është një rutinë shkëmbim informaciones mes prokurorive dhe organizatave zbatimit të ligjit në vende të ndryshme. Ata mund të shkëmbejnë informacion. Natyrisht, McGonigal ka shkundur fort shumë dollar nga njerëz të ndryshëm në Shqipëri. Position to shake down and illicit payments from different people in Albania, and that's a crime there and a crime here. Pra është një krim atje dhe një krim këtu. Look into that. Por çështja e McGonigal tani është në gjykatë. A duhet që organet e shqiptare t'ia kërkojnë gjykatës apo mund t'ia kërkojnë direkt FBI dhe Departamentit të Drejtësisë? Nuk dua të spekuloj.
Besoj se mund shkojnë direkt te Departamenti i Drejtësisë. Duam që të ndajmë informacionin me ne, duke zbuluar dhe duke punuar me ne. Ata nuk mund të tregojnë se si i morën ato lloj informacionesh me zbulimit të inteligjencës, por direkt nga Departamenti i Drejtësisë mund të merren. Sa i takon asaj që çështjen e kanë gjykatat, shumica është bërë publike dhe aty mund të shikojmë faktet, natyrisht. Kryu nisë hetimin dhe publikuat një artikull të mirë. Basha kundërshtoi akuzat. Tha që nuk është e vërtet, jeni paguar nga Soros. A keni dashur ta intervistoni edhe Bashën? Ne u përpoqëm disa herë gjatë vitesh dhe ata quan komentet e ne. Kundërshtimet e tyre nuk ishin bindëse. Soros nuk na kishte paguar ne. I thought that their denials were unpersuasive. Soros does not pay us. Fondacioni Shoqëria e Hapur ka dhënë pak para për Mother Jones shumë vite më parë, por George Soros nuk kishte asnjë lidhje me raportimin tonë në vitin 2018 as dhe sot. Ashtu si asnjë donator nuk ka ndonjë ndikim të veçantë. Ne jemi publikim i pavarur, interesohemi se si lëvizin paratë e zeza dhe problemet e korrupsionit. And we are interested in looking into the way money moves and corrupt stuff. Përgjigjja e PD-s mohon të çdo gjë. Ata thonin se e kishin paguar Muzinin vetëm $25,000, që është një shumë e vogël për lobim. Just denied everything, and they said that they had only been involved in paying, I think, $25,000 to Nick Muzzin for lobbying, which is a tiny amount of money, and no lobbyist would do that work for that little money. So somebody told him he was going to get money from some other source. Ata nuk mund bëjnë lobim aq para. Dikush I tha Muzinit se do gjenin para nga një burim tjetër, por nuk ka shpjeguar se çfarë ndodhi dhe nga do vini. Personalisht, mohimi I tyre pra I Bashës më duk dyshues. I think it suggests that they're trying to hide something rather than respond in good faith to the reporting. Ka patur një hetim edhe në Shqipëri dhe u mbyll. Nga burimet që unë kam, disa shqiptar amerikan I kanë dhënë deklarat Bashës sikur ata kanë dhënë para për të bërë lobim. A është ky një krim federal? Sepse ata gënjejnë. Nëse kanë gënjur në SBA me deklaratat, është krim federal. Nuk e di, a do të quhet krim në SBA? Nëse ata kanë gënjur në hetimet të Shqipëri, sepse është mashtrim, por është krim atje, pra krim vendor, krim në Shqipëri. That's fraudulent, so it's certainly quite possibly a crime. Ju keni shkruar për McGonigal dhe për fshirjen masive në korrupsion nga kryeministri shqiptar Rama. Si duket për ju? Përfshirja e një kryeministri të një vendi të vogël si Shqipëria me një zyrtar të lartë si FBI. A tregon se ka korrupsion kudo? Po, ne nuk shkuam deri në atë pikë që duhej. Ne e dinim se ai ishte paguar nga dikush që kishte lidhje me Ramën. We know that he was paid money by someone who has some relationship connection to the prime minister, so it looks bad, but it doesn't go quite that far. Por nuk shkuam aq larg. Është turpëruese për SBA-n. Kur kemi njerëz këtu që japin leksione, përfshirë dhe për ju shqiptarët, se si të luftojnë korrupsionin. U faktua se një zyrtar I lartë I FBI-t, mes të tjerave, merrte para të niste një hetim zyrtar. Kjo tregon se korrupsioni është problem në SBA, po aq sa është në Shqipëri. And it just shows that certainly corruption is pervasive and it's a problem in the United States as it is in Albania. Hetimi McGonigal kundër Muzinit ka nisur nga zyra e kryeministrit Rama, me fakte kjo. Nuk është normale, apo jo? Jo, veçanërisht keq. Është problematika e që ndodhi, sepse mori para. And I think it's particularly bad because this is as we're discussing, this is an actually problematic thing that happened, that money was received.
Sa di unë, Nick Muzzin nuk bëri ndonjë gjë të paligjshme këtu. Ai mund mos e dinte se nga vinin paratë drejt tij. Ai mund mos e dinte se ato ishin para që vinin pagesa nga rusët, nga Moska. Është problematike kur keni një burim rus që ndikon lobingun SBA. Dhe kur keni një hetim të paguar në mënyrë korruptive, është situatë kur nuk mund të keni vlerësim barabartë. Se gjithkush po merrte rrushfet nga një anë. We can't have sort of even-handed assessments, it would seem, because everybody's getting money from one side or another. So that is not how these things are supposed to work. Është një gabim me ligjet për lobingun SBA. Këtu ka shumë para të pista në lojë, jo vetëm nga Shqipëria, para të pista nga qeveria autokrate nga Afrika, pra autokratët, diktatorët paguajnë para dhe blejnë heshtjen. Ka përpjekje për reformimin e ligjeve për lobingun që të jetë më i suksesshëm. Ka shumë përjashtime se si duhen deklaruar paratë. Arsyeja se si i solli problemin me Benjata Trade ishte se përshpejtoi ligjin për aktin e regjistrimit të agjentëve të huaj për lobing. It's interesting to note that the reason that this thing with Benjata Trade came out was because it would seem Kishte shumë ndërhyre, si te rasti Paul Manafortës, i Trump, dhe shkaktoi atë që shumë lobistë menduan më mirë të mos i fshehin burimet se do dënohen. The lobbyist and Trump advisor that caused many other lobbyists to think, oh, I better get in line here. So Muzzin was, I think, one of those lobbyists who then filed a belated... Ndaj Muzzin deklaroi se ka marrë para nga një kompani guac, fsheje parash, dhe mes kësaj hym te kjo rrugë, duke shkuar te ato kompani guacka. Ishin para ruse, kjo u faktua. Njerëzit nuk e dinë se lobistët punojnë fort, punojnë shumë, dhe shpesh nuk ka ligje që t'i deklarojnë burimet. Sa i takon McGonigal, ai e dinte se ajo që po kryer nga ai ishte diçka e paligjshme. There's disagreement about when someone has to file under it. So that is an issue. In the case of McGonigal, this is a guy who he knew what the law was and he broke it. So I don't think that this is a matter of having better laws. This is a matter of not having corrupt officials. A mendoni se FBI, DOJ po mbulon skandalin e McGonigal? Për ne shqiptarët, këto marrëveshje, deals, krijon idenë se drejtësia nuk zbatohet ashtu si supozohet funksionojë. Pra, gjykatat jap drejtësi. Nuk besoj se po e bëjnë, por ata duan ta ndëshkojnë se ka shumë korrupsion te ai. Ai pranoi që është fajtor dhe do të marrë ndëshkim më të vogël sa i takon. Correct to assume that because he's pleaded guilty and will probably receive a lesser punishment than he would have otherwise, that's a cover-up as opposed to just the way that these processes tend to work. Do të shikojmë sa thellë shkon dhe çfarë dënimi do të marrë. He is what kind of sentence he gets, but I don't know that there's evidence of like a cover-up with McGonigal. Mbas dënimit në shkurt, ne, si gazetar ju këtu, a do të kemi akses nga dosja hetimore të tij, se janë 2 vjet hetime, dhe unë e di që janë 8.000 faqe hetime përgjime. A do të jetë e mundur kjo për ne? Besoj se po, por nuk mendoj se është rasti i tillë domosdoshmërisht. It's not necessarily the case that they're going to release, they don't have a standard process to release. Mund të nxjerrin ndonjë dëshmi nga juria e madhe, ndonjë dëshmi të re nga dokumentat, gjëra që zakonisht mbesin sekret. Vetëm nëse vendos FBI, i nxjerr, në qoftë se mendon se është çështje e rëndësishme. E di që nuk kemi shumë kohë, por do të pyes dhe diçka. Ç'po ndodh me politikën në SBA? Vendi duket shumë i përçar. Biden, Trump, Hillary e quan Trumpin Hitler, Trump e quan Biden komunist, e quan Castro, ju e egër. American voters, not half, but 30-something% are Trump supporters, and many of them. Mendoj se 30% e votuesve janë mbështetës Trumpit. Sa më shumë akuza që ngrihen, aq më shumë e mbështesin Trump.
the more information they get, they like him so much that the more Ata negative nuk e information they get konsiderojnë about him, kriminal the stronger edhe they pse ka support him. kryer So krime, every time he gets indicted, por they think, oh, po e they must be persekujtojnë going me after him. hetimet It must nga not be that he's a Departamenti i criminal Drejtësisë who Amerikane. committed crimes, but rather that he is being unfairly prosecuted by the Justice Department. I think that is certainly Dhe kjo sjell ndarje në SBA. exacerbating the division Nga in the United pollet, States. shumica e amerikanëve duan Everybody kandidat sees ndryshe në të dy polling. krahat. Not everybody, but a majority of Americans would like to have a new candidates all around. I think that obviously sides. Democrats are going to vote for Biden, but many of them would prefer a younger new candidate. Demokratët do të votonin Biden, por do të preferonin një kandidat më të ri. Certainly on the left, a lot of Shumë nga e people majta focus nuk pëlqejnë on Israel. politikat e Bidenit lidhur me Izraelin. And Shumë I think a lot of republikanë nuk do Republicans donin outside Trumpin of gjithashtu. The ardent Trump backers would like a new candidate there. But in the meantime, we're sort of stuck in this cycle. And I do think, in fairness, that a lot of the problem is Dhe jemi Donald gratëskuar në Trump këtë has qerthull. ignited Problemi është deliberately Trump. these forces Nxit ato forca, nuk dua të them fashiste, por të ekstremit djathtë, regresiv, njerëz të egërsuar nga politika. aggressive people who are angry and upset about the way politics are moving away from them, or some of their values and beliefs, and we're sort of stuck in this cycle where these voters want to sort of punish everyone else for what they don't like about the country they live in. Dakord, por pollet e fundit, nëse zgjedhjet mbahen këtë javë, ai fiton. From CNN and New York Times. Nga pollet e New York Times, në ato shtetet që e dredhin ai mund fitojë, apo dhe shtet betejet, Yeah. dhe kjo është diçka The habitse. New York Times poll, Shumica e tyre swing states do të votonin për Trump se nuk janë të lumtur me Biden. Yeah, which I think Nuk ka shumë evidencë. is kind of Trump astounding, and bëri I shumë think mirë if me you look closely at për that, menaxhimin e what's ekonomisë, striking is por that, njerëzit besojnë ndryshe. a lot of voters said, well, I don't like what Biden is doing. And so we're, at least according to this poll, many of them were prepared to vote for Trump because they're unhappy with Biden on the economy. Yeah, that's And Shumë mbase nuk pëlqejnë Trumpin, por thonë po shkoj për alternativën e Bidenit, edhe pse Trump është akuzuar 4 herë. But also Ai mund të dënohet për krime mbas 5 muajsh. Është një situatë e paimagjinueshme. Some of them like Trump, but some of them seem to be saying, I'll go with the alternative guy, despite the fact that the guy's been indicted 4 times, and could be convicted of a crime, within what's it going to be, 5 months or so. So, federal crime of trying to steal an election, essentially. So, it's an unimaginable situation, and never has anything like it for happened. the foreigners watching the former president. Për të huaj duket keq, Doesn't show sepse akuzohet një ish president. system or weakness. A tregon kjo forcën apo dobësinë e Amerikës me drejtsinë e saj? Kjo tregon se asnjë nuk është mbi ligjin. E ai operon me bindjen se nuk do të ngrinin akuzën në gjykatë ndaj tij. Mendon se çdo gjë kundër tij është politike. Shiko vetëm akuzat e Floridas, dokumentet e klasifikuara. Effort against him, but if you just look, for example, just pick the Florida documents case, the stolen documents case that he took the documents back to Nuk I dorëzoi, refused to return them, even though urdhëroi që t'i fshehin dokumentet. ordered people to hide them. Shkeli vendimin e gjykatës He pretty clearly dhe gjithkush po të bënte këtë në Amerikë do të ndëshkojë. Ai kujtoi se duke qenë ish president, prokurorët nuk do të ngrinin akuzën ndaj tij. Por në fakt, ata e quan akuzat e shumta në gjykatë, sepse ai është në shtetas si gjithkush. Yeah, but it looks like politically because they might down. Dakord, por duket që akuzat janë politike se ata mund të kishin bërë këtë më herët. Pse tani në prag të zgjedhjeve paralimnatore? Po, ata po prisnin të kishin fakte për akuzën. Kur kuptuan se ai ende po fshinte dokumentat e marra nga shtëpia e Bardh, vepruan. That he had taken surreptitiously from the White House and highly classified documents, as we know, in the bathroom, hidden in boxes. Ultimately, they decided they should go in and execute a search warrant, which they did, and that's when all the attention came out of it. It looks like networks are divided too. But TV and papers. Duket që networket televizive janë përçarë gjithashtu. Online media, New York Times, Washington Post, power and apo merr më shumë fuqi media online dhe po zbehet media
e dikushme tradicionale, po ndryshon mënyra se si njerëzit konsumojnë news. Nuk e di se kush po fiton shumë pushtet, por New York Times, Washington Post, edhe pse kritikët i quajnë të majt, mbeten zëra të mëdhenj institucionale. Continue to be these big institutional voices and fairly kind of connected to the people who do exercise power in the government. So on TV. Dakord, por qysh se unë kam ardhur këtu në shkollë kanë qenë ndryshë në televizion. Nuk kemi sot Dan Rather, Peter Jennings, Walter Cronkite. Nuk ka më personalitet të tillë. Televizioni nuk është më siç ka qenë. Njerëzit gjejnë rrugë të tjera të marrin informacion. Dikur kishin pak kanale dhe s'kishin shumë zgjedhje. Tani ka shumë kanale televizive. A lot of people used to watch that. There was fewer channels, so they didn't have as many choices, but now they're choosing Fox News, or they're choosing, CNN. Or MSNBC, and certainly some of those places are reinforcing people's preconceived notions in a way that kind of has people going. The last one. E fundit, këtu në SBA, ju keni komisionet hetimore në Kongres dhe në Senat. Në Shqipëri nuk e lënë opozitën që të ketë të njëjtin pushtet për të krijuar komisione hetimore. A mendon se është një mjet i dur për gjithë opozitat kudo në botë për të realizuar kontroll si kryet këtu në Amerikë? Po dhe këtu disa herë komisionet drejtohen në mënyrë të padrejtë, pa përgjegjësi. Hetimet nda Bidenit janë bazuar në mungesë evidencash ose kanë pak evidenca. Hetojnë djalin e Bidenit, pa ai nuk është president. Ata po keq përdorin fuqinë e tyre për një qëllim politik. Por opozitat duhet të kenë të drejtë të hetojnë. Ka përfitime që Kongresi e ka këtë fuqi këtu dhe mendoj se kudo në botë, edhe në vende tjera, duhet të lejojnë komisionet për të sjellë informacione dhe njerëzit vetë të vlerësojnë mbas kësaj.